Unë jam Flamur Salen nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japim sim online e matematik. Ne kem ditën e premte 23 prill 2021 dhe jem ke provimi maturës integrali. Kem funksionin fx nga ln 2x dhe dojmë me zbulu se si duket integralit. Këtë funksion, ne as e pas regullave logaritmike, kem drejtë të rishkrujmë në ln 2 plus ln x. Dhe kjo është pastaj piknisja jonë që të kalkulojmë integralin. E pra, integralin shkrujmë me f të madhë dhe si duket integralin nga ln 2. Ja, integralin nga ln 2 është thjesht ln 2x, ln 2 është një konstant, dhe thëtë në cilën fuqi me fut n që të rezultojnë e 2. Kjo është pytja. Një është një konstant, është sikur me shkru këtu barazi konstanta plus ln x. Dhe në këtë rast kjo konstant e ka vlerën, mundu me kalkulu. Në marim logaritë me bazë e nga 2 është thjesht 0.693, mundu me në 4.7, por ne po thëjmë është 0.7. Ja, po shkru të 0.7. A, se duket integralin nga 0.7, thjesht. 0.7x, sepse derivati ti është 0.7 multiplikuar me x në fuqin në minus në, barazi 0.7 me x multiplikuar me x në fuqin 0, dhe kjo term është në. E pra kemë këtu 0.7 multiplikuar me ne, kaq. Dhe në vend që me shkrua të 0.7x, e shkrujmë ln x. Ln nga 2x. Ln nga 2 multiplikuar me x, kjo është termi parë. Pastaj termi dytë, ln x. Integraliti, si duket? E kemë këtu formulën tonë. Kjo bjen ln x në fuqin në. E pra e kem këtu, plus, pastaj, nx, lnx, minus në. Dhe e kem këtu, ln2x, plus, nx është, n është në, këtu nishe, elementin e fuqi, nx, nga lnx, minus në. Apo, ln 2 multiplikuar me x plus x multiplikuar me ln x minus në dhe këta e rishkrujmë në ln 2 x plus x ln x minus x në fund, ha? A është kjo zgjidhja jonë? A kjo është pytja, është kjo zgjidhja, apo jo? A këtë rishkrujmë si... Këtë rishkrujmë në këtë formë. Izolojmë në gjithë do vend x-ën, ha? X multiplikuar me ln 2, në këtu klapa ln 2, plus ln nga x, minus në fund, dhe kjo rezulton në x, si pas ligjit logaritmik, këtu dy elemente kem drejt të bashkojmë, në ln nga 2x, minus në, dhe kjo ku e kemi integralin. Ky është integrali pra, ha? E kontrollojmë, a është kjo e vërtet apo jo, ha? Kontrollojmë nga ky element këtu. Na, do thotë kemi elementin ln2x, ln2 multiplikuar me x, ha? Plus x multiplikuar me ln nga x, minus x.
Derivati si duket këtu, ha? Ky element i parë, derivati është thjesht ln nga 2 plus pastaj ky element i dytë x ln x është ne multiplikuar me ln x plus x multiplikuar me 1 pjesëtuar për x dhe në fund derivati nga minus x është minus 1. Ne prakim këtu ln nga 2 plus ky element i brendshëm është ln x, x pjesëtuar për x është ne, plus ne dhe në fund minus ne. Largojmë këto dy elemente dhe i kemi në fund këtu. ln 2 plus ln x dhe kjo rezulton në ln nga 2x. Dhe me këta, ne vërtetojmë që është korrekt, formula jonë po funksionon, por me pas këtu pa tjetër kujdes që të përdorim këtu nga fillimi ligjin logaritmik, i cili në lejon të ndajmë dy elementet të cilat gjindën brenda një funksioni, të cilat janë aty brenda një funksioni.